Referuar dhe asaj çfarë ju thatë në fakt, unë doja të ndaja në dy pika, reforma nga njëra anë dhe procesi i vettingut për Elizabeta Imera nga ana tjetër. Nuk do të doja kurse si që reforma në tërsi të konfondohej me një proces individual, si që është dhe i Elizabeta Imerajt. E para, është folur me vite për mënyrën se si ka funksionuar sistemi drejtësis, si kanë funksionuar prokurorit dhe gjukatat, dhe për mënyrën se si janë qasur kashi hetimeve, gjukimeve apo dhënjës së vendimeve prokurorit dhe gjukatat në vite. Për këtë arsye, ligjvënësi, normalisht me tagrin që ju kemi dhënë ne, qytetarët e Republikës së Shqipërisë, vendosi të reformoj sistemin e drejtësisë, duke vendosur një sër parimesh, standardesh, normash për të zbatuar dhe për të ndjekur në këtë zanafillën e rrugtimit. Reforma në drejtësi filloi si e till, duke u mbështetur dhe nga partnerët ndërkombëtar në disa për disa vite u krijuan studimet, u krijua komisioni posaçëm, ekspertët e lartë të reformës në drejtësi dhe më pas u konkludua me miratimin në 2017 me të gjitha votat e deputetëve të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Kur flasim për reformë në drejtësi, ajo çfarë për të sintetizuar më tej, jo historiku, në? Jo historiku. Do me thënë, e këthemi tek momenti nisë reforma, por si e menduat ju fillimisht, e menduat si një reformë që po e regulon të drejtësin shqiptare. Do me thënë të mos mbetemi shumë të historiku, sepse... Jo, kjo ishte për parantez në fakt, sepse po, akoma nuk kam kaluar në fazën e të ndjerit analisti lirë, po flasë akoma si jo, prokuror të bëjmë jyrjen dhe më pas të kalojmë të faktet dhe provat. Sidoqoftë, reforma në drejtësi është menduar nga çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë si një shpresë drejt të ardhmes, si një shpresë drejt faktit që do të kemi tashmë një trup prokurorësh dhe gjyqtarësh të pavarur, një trup prokurorësh dhe gjyqtarësh të guximshëm që të përballen me element të rrezikshëm, kriminal, politik dhe të gjithanshëm. Kjo ishte ajo çfarë në sytë e mi ishte reforma në drejtësi dhe kjo ishte ajo çfarë në sytë e publikut të gjerë duhet të ishte reforma në drejtësi. Nga 2017 dhe deri më sot kanë kaluar 5 vjet, jemi në 2022-shin. Dhe për të bërë një analizë dhe një sintezë të asaj çfarë ka ndodhur, si kanë evoluuar dhe ku jemi me asaj me atë çfarë ishin pritshmëritë secilit prej nesh, ky është një problem i dytë. Por, me qënë se ju më përmëndët dhe me qënë se është tejquar, jo vetëm nga ju në këtë emision sot, por në median e shkruar dhe në të gjitha median online e të tjera me radhë, shkarkimi apo procesi i vettingut të Elizabeta Imeraj, unë do të doja që këtë pjesë të cilën e njoh mirë, me detaje, me problematikat e saj, tua prezantoja jo vetëm juve të pranishëm sot, por publiku të gjërë. Pra, në fund të ditës, për shkak të asaj që ju e thatë në fillim të emisionet një përplasje e zhurmshme, por edhe asaj për të cilën shumë analist ndoshta pa patur dieni të asaj çfarë aktet e dosjes përmbajnë, kanë tentuar, kanë guxuar, kanë konkluduar, kanë paragjykuar, pse jo dhe gjykuar, solli si rezultat shkarkimin tim nga detyra. Normalisht, okay, duke qenë personalizuar, nuk mund të mos tregohem emocionale, por si që thatë dhe vetë, ditët kanë kaluar, i me bi më thotë që jeta vazhdonë, jo çdo e keqje vjen për keqë, shtu që në këtë kuadrat, unë do mundohem të jem në dispozicionin tuaj për të nxjerrë çdo detaj të asaj pjese të padukshme të procesit, se si është parë, se si është diskutuar, se si është analizuar dhe në fund fare se si është vendosur. Ajo çfarë jo vetëm ju, por ndoshta edhe publiku i gjerë, dëshiron dhe duhet të di, është pikërisht procesi në tërsi, ajo pjesë e procesit të padukshme. Le të zbresim elementet konkrete, do të sigurisht që bëjnë një zbërthim më të mirë të se sa fjalë përgjithshme që ne mund të themi. Atëherë, për para se të mbrijej të vettingu juaj, keni parë shumë procese edhe ndaj kolegëve tuaj. Po. Që janë shkarkuar. A ka patur raste kur keni menduar se këto procese kanë qenë të padrejta? Dhe nëse po,
A mund të dim në një rast? Absolutisht që po. Jo vetëm unë personalisht, por gjithë komuniteti prokurorve apo gjyqtarve, për shkak të njohurive që kemi për njëri tjetrin, për shkak të mënyrës se si shohim dhe kemi parë në vite se si kanë punuar kolegët tanë, jemi ndjerë të habitur, të çuditur dhe shumë të pa dakordsuar me ndonjë vendimarrje të qoftë të shkallës së parë Komisionit Pavarë të Kualifikimit apo Kolegjit Posaçëm të Apelimit për shkarkimet të kolegëve tanë. Ka disa, nuk janë 1, 2, 3, ka disa. Në mund t'ju përmend shembullin e prokurores Sevdari, e shkarkuar dhe ajo nga kolegji posaçëm i apelimit, e konfirmuar në shkallë të parë, por e shkarkuar në kolegjin e posaçëm të apelimit. Mund t'ju përmend shembullin e një magjistrate shumë të mirë, siç është Daniela Sulaj, një prokurore e prokurisë të Tiranës që për shumë vite me radhë i ka dhënë prokurorisë shqiptare, por që edhe për shkak të problematikave të dosjes së saj, nuk ishte arsye ligjore për t'u shkarkuar. Pra mund të përmend emra me radh, ku brenda komunitetit ku ne punojmë, kanë vlerësime pozitive dhe të qasura drejt. Ok, edhe një gjelensi dhe unë ju lejo. Por, ju përmendët të tispa kemra, por gjithsesi, kemi vënë re një gjë shumë çuditshme. Kolegët tuaj që shkarkohen, nuk e ngrenë zërin. Si ka mundësi? I janë të korruptuar apo konflikt të flasin? I një pyetje gazetari, zëm. Sepse kjo është... Nëse më lejoni një parantez, është rasti parë që një pjesëtar i sistemit të drejtësisë, mbasi është shkarkuar, ka kurajën të dalë dhe të flasë publikisht. Zonja përmendi dy emra, unë mund të përmend tre të tillë për shkak. Mund të përmend një prokuror nga më të njohurit në Shqipëri, Anton Martini. Mund të përmend një kryetar, ish kryetar gjykate, një njerëz i cili ka bërë ndër Shqipërisë, do të ishte i dekoruar në shtetin shqiptar, si Xhezair Zaganjori, por ai është jashtë sistemit të drejtësisë, apo një gjykatës profesionist si Besnik Ymer. Janë tre emra të cilët mua më vinë në mend. Më bëri përshtypje ajo që i thatë zonjës, tani jam unë gazetari që pyes një prokurore. Shiko, maksimumi i ëndrrës njerëzore shkon deri tek fakti që gjithmonë ndërron momentin kur gjaktari kthehet në pre. Dhe zonja është pjesë e këtij largimi. Ka qenë ajo e cila ka qenë pjesëtare e akuzës publike që në një moment të caktuar u ndëshkua prej saj, si ku ndërtha reforma ishte shpresë, por në një moment të caktuar, pikërisht kjo reformë konsiderohet që ajo nuk ishte më pjesë e shpresës së të nesërmes së Shqipërisë. Dhe ndryrja? Në drejtësi. Kjo ishte ndryrja. Atëre, mund të vazhdoj dhe më tej, kur vi rrapë. Si e mendoni, Zoti Vangjeli do të përpijen përgjithsisht të ta pyesin prokurorën, no? Patjetër, patjetër. Nëse shumë ti të bëjmë përpjekje për ta pyetur, sepse kjo është një reformë realisht mjaft e dyshuar. Pa thënë se çfarë mendon opozita, se opozita thot për shembull për interesat e veta, politika në përgjithësi, për shembull të ditët e fundit të sot edhe ministri i drejtësisë ulshua spakut. Po vërtyste për spakun e Dirama pak ditën përpara. Ndaj po bëndet një të punjë për Edirama. Politika këtë bënd. Ne të përpiqemi të veshtrojmë. Unë kam disa pyetje, po po për gjithë në pyetjes tuaj, se reagoni ju dhe nuk kanë reaguar të tjerët. Si nuk reagojnë këta tjerët? Pa, këta kanë frika, po janë të korruptuar tani. Pjesa me madhe se. Zoti Rakipi, ju vete tha që procesi i Elizabeth Ajperajt ishte një përplasje e bujshme. Në fund të ditës, unë, Elizabeth Ajperajt, nuk jam më prokurori Republikës të Shqipërisë dhe pjesa e përplasjes së bujshme, përveç kostove personale dhe familjare, nuk kanë nxjerrë asgjë në dritë. Pa çka se unë, si karakterialisht, si individ në radhë të parë, por edhe si prokuror në radhë të dytë, gjatë 17 viteve të mia në detyrë dhe në karrierë, kam tentuar të jem e guximshme, qoftë në hetim, qoftë në nisjen e procedimeve, qoftë në përfaqësimin e akuzës në gjyq, qoftë në përballje, pa parë se kush janë persona që kanë përballë, a i përkasin botës së krimit, a i përkasin botës së politikës, apo i përkasin botës ekonomike.
E parë në këtë këndë vështrim, edhe beteja ime ligjore në procesin e vetingut, kishte të njëjtin trajtim. Pra, unë isha përball një trupe, pas një hetimi administrativ, dhe në këtë kuadrat, po me të njëjtin intensitet që kam përfaqësuar akuzën në gjyq në emër të shtetit, kam mbrojtur me të drejt, si pas qëndrimit tim dhe si pas formimit tim në jurisprudencë, kauzën time dhe të drejtat e mia në një proces vetingu. Kështu që në asnjë moment, në kjo nuk është parë që të jetë as frikë dhe as guximi të pruar. Pikërisht, kjo lloj sjellje në tërsi, ku një prokuror i Republikës së Shqipërisë, sepse përballja në organet e vetingut, të paktën në perceptimin tim, zonjë. Në perceptimin tim. Fakt është guxim, zonjë, sepse shumica dërmuese kolegëve tuaj e kanë zgjatur qafën si qingja kurbane. Nuk do doja ta konsideroja ashtu. Por, mos e konsideroni ju. Asnjëri prej tyre nuk ka dashur në fund të ditës të ketë këtë përplasjen e bujshme, kur secili prej tyre ka menduar dhe ka konkluduar që nëse është vendosur, do kesh të njëjtin rezultat. Kështu që unë nuk dua të fyej asnjërin nga kolegët e mi, as ata të shkarkuarit dhe as ata të konfirmuarit në detyrë, nuk i përkas kategorisë, nuk i kam përkitur kategorisë atyre prokurorëve që kam tentuar dy herë të filloj një procedim penal, nuk i kam përkitur kategorisë atyre prokurorëve që jam stepur për para asaj kë kam përballë në hetim, jam munduar, kam tentuar, ndonjëherë ja kam dalë në shumicën e rasteve, ndonjëherë jo,